Po PD-ja, kur mori fund uçi? PD-ja për mua e ka marrë fund në vitin 1996. Janë disa etapa. Unë kam qenë ideali kur është arrestuar Fatos Nano, atë unë jam shqetësuar për herë të parë. Nuk kam qenë, emigrant. Aty thash, oh, kjo është i gjë. Por nuk kisha me këta diskutoj atëre. Në kërërë dhe këtu, sigurisht e shpreja se shqetsim. Ky ka qenë gjesti parë, i rëmë, si shqe, shumë i fort. Pastaj, gjesti dytë ka qenë 96, kur u rënë deputetët, po unë ndërkohë ishte shkëput nga PD-ja, se unë shkëputa mbas referendumit, deri te referendumi ishte PD-ja. 94. 94. Aty ishte edhe këshillë kombëtar, ishte edhe kritik, ngrija dhe zërin, edhe aty jemi njohur edhe mirë me Berishën. Edhe kam qenë një nga pak njerëzit brenda këshillit kombëtar që ngrija zërin, si kryetari i partisë skraparit. Po kur shtrua dhunë dhe i deputetëve në mënyrë spektakulare në sheshin Skënderbej, dhunë e qartë, evident, aty thashë që ky është një regjim i çmendur. Edhe aty me Berishën përfundimisht nuk kam pas asnjë dilemë. Mua edhe kaq kam mjaftuar që ai të hidhet në koshin e plerave. Lart pastaj çka ndodhi më mbrapa, që ndodhi 97-a, e që ndodhi 98-a, edhe me radhë me radhë. 21 janari etj etj. Muçi, ka një dualitet në personazhet historike. Për shembull, kush e ka atakuar Enver Hoxhën thotë që në marrëdhënie personale të hipnotizonte. Për shembull, kujtimet e vet ato di Lubonja e thotë kështu. Kishte një shikim hipnotik, thotë, kur i shkoje në zyrë, në momentin kur nuk i interesoje më, e shpërqendrohet diku tjetër, ka llojin e shikimit thoshte që aty më ka bërë përshtypje që nuk të shikonte në sy, po të shikonte diku në një pjesë të ballit, në një pikë të ballit. E vëshkon shumë bukur. Ndërkohë ishte një kalkulator i pamëshirshëm politik. Sali Berisha kam dëgjuar të njëjtën gjë, është një kalkulator i pamëshirshëm, po në marrëdhënie personale është ka një diçka prej malësori, një diçka virile, njëkohësisht nuk e di, nuk e kam njohur, nuk e kam takuar përveç se dy herë po në pozita zyrtare. Ç'a mendimi ke për Berishën? Te Enver Hoxha nuk po i hidhem se nuk e kemi njohur asnjë si personalisht. Kush është ajo kryesoria e Berishës që ndoshta do ta marrë në qafë ose do ta lërë në histori, ose për çfarë do mbetet në histori Berisha? Po, nuk e besoj se duhet presim akoma për të marrë vesh nëse duhet përfundoj për mirë apo për keq në histori. Unë mendoj që ai ka përfunduar për keq në histori. Për gjërat që ka bërë dhe për gjërat që po vazhdon të bëjë, edhe me shoft do ta tepro gjithmonë më shumë atë ka për të përfunduar edhe keq. Nuk di ta mbyll mender të karrierën e vetë politike. Ju dhanë dhe shanse, nuk para jepen njeriu shanse si që janë dhënë atij. Pasi u përzu me armë, pëton u sol përsërin pushtet edhe... Ndoshta është dhe merit e ti, a? A? Ndoshta është dhe merit e ti, a që urri këtë prapë? Ok, ti vetëm them bre mua që ishte regjimi, Fatos Nanos, pëton që... Me dy duar dhe malkoni vetëm që s'kemi katër, kur vidhënin. Kështu që e nuk do të vinde, po prapë kur erdi unë thoja... Ore, mund të këndë zirë do i mësip kë? Kështë një minimum, e bilet dhe vinde i NATO, pëton që ju dha shansi dytë dhe kjo tani do riparoj vetën, edhe, bo, jo, nuk që e thënë, ishte pa mundur. Në mandatin e parë, sigurisht ishte pak i kujdeshëm, po sen mandatin e dytë që dhe për gjera që ndodhe, ishte... Po ishte, ka qenë njëri konfliktual, në jetën private, unë e kam takuar, dhe në jetën private në tavolinë është normal, është një normal, por nuk ti impresionon, mua nuk ka impresionuar. E mbajnë edhe si njëri që lexon, sigurisht që lexon, a i e demonstron që lexon, po kam përshtypjen që e kam mani të manifestoj faktin që e lexon. E kam mani këtë gjë. Ndoshta kjo vjen edhe nga ndonjë frustracion i brendshëm, më duke qenë se mund ta kenë përbuzur në të shkuar. Megjithatë unë mendoj që ai është njëri i cili mungesën e fisnikërisë edhe të klasit e mbulon me inteligjencën që ka. Është inteligjent, po, është. Unë e njoh inteligjencën, ma inteligjencë që fshinjëron me dinakërinë, ëh. I njoh edhe energjitë e mëdha që ka, këto janë dy tipare të rëndësishme. Por nuk janë tipare që i duhen veçuar si gjëra pozitive. Sepse
energjinë kur e ke dhe ke disponimin e mirë, edhe si politikan e si njëri, energjia është gjë e mirë. Apo inteligjenca, janë gjërat mira. Por kur ke disponimin e likat, do të gjëra më të këqija që mund të ndodhin. Robit ose popull edhe shoqërisë që është në hyjmin e atij robit. Kështu që pastaj ka disa të parë, se sigurisht përderisa ai arrin të imponojë një pjesë e shoqërisë, do thotë që ka disa virtute që si kanë të tjerët. Ai përgjithsisht vullti më tepër se sa virtute. Edhe virtute, dëgjoj, ai në jetën private ai është shumë rezervuar, dhe nuk e shef kur lokaleve, nuk e shef le të themi ta teproj, në jetën private gjithmonë, ëh. Ai nuk ka mardhënë jashtëmartesore. Unë se besoj kur që mund këtë pasi mardhënë jashtëmartesore. Edhe, ai është një familjar I mirë. Ditë komunikoj me njerëzit që e mbështesin, ditë I mbajt. Kjo e parë kështu, nga pozita të ati që do interesin publik, e shef si gjithë keqe, që mbron njerëzit e vetë edhe kur binë zulume. Mi për kjo I shërben ati për I jep mbështetës. Dhe ky është dipari mirë, vetëm për të siguruar mbështetje. Ti nëse ngjer namin vetë si ti bën për të tut, kjo të jep shumë mbështetës. Këtë dipare ka dhe meta. Rama se ka këtë gjë. Rama është defekt I njeriu modern. Okej, unë ja shoh si gjë pozitive Ramës, po ai në rrethana të tjera, nëse do kishte një opozitë fort, ai do ishte penalizuar, edhe do binte nga pushteti shumë shpejt. Sidomos në Shqipëri që këtu e çmojnë të gjë, këtu po s'mbajtin, ai nuk merr mbrojtjet vetët, çe do ata. Nuk do ta thoja se sa njerëz që nuk bien në sy mban, po gjithsesi. Jo, njerëzit po I shkojnë në burg, apo ndonëse ky her pas here thotë, jo, mos mendoj njerëz që do ta mbroj, pse nuk merret me ata, nëse ke punë me drejtësi, shkojnë drejtësia. Ku e thot Berisha këtë gjë? Po kjo vjen me ku ju ke hyrë në pjesë. Kjo është pozitive, ëh? Unë e shoh si një gjë pozitive, e shoh si cilësi pozitive të Ramës. Por kur vjen puna tek në mjedisin shqiptar. Po, mjedisin shqiptar edhe nuk e di, ai aty ka ecur sepse ai e ka opozitën dobët, po me këtë tipar që ka, ky është nuk është tipar që do funksiononte shoqërinë shqiptare, nuk do jepte vota. Ka dhe një loj karizmë, me ndoj unë, na pëlqen, për mua Berisha ka karizmë, ka dhe leadership, pa diskutim që është ndër njerëzit me leadership.